Lidhem në këto momente me kolegun Elton Nika për të raportuar në lidhje me këtë situatë. Elton, të përshëndes. Çfarë është duke ndodhur? A kanë bërë të mundur zjarfikset për të mbajtur në kontroll flakët? Atër, situata ka qenë problematike në orët e para të mëngjesit të sotëm, ndërkohë që në momentet të cilat flasim, jemi pikërisht në vendin e ngjarjes dhe mund të shikohni edhe pas krave të mi që është bërë i mundur lokalizimi i flakëve të zjarrit, megjithë ka ende shtullu nga tymi si që shihni në, në vendin ku gomave u zhvën zjarri në orët e para të mëngjesit, duke krijuar një situatë me të vërtet problematike në qytetin e Vlorës. Një situatë e cila ka dashur dhe ndëryrin e forcave zjarfikse, kanë qenë dy automjete cilat kanë mbritur në vendin e ngjarjes, nërsa më pas edhe policia e Vlorës për të nisur hetimet rreth shkakut apo personave të dyshuar për vendosjen e zjarrit pikërisht në këtë zonë. Është në një zonë në lagje në Çolës, si ta dhe ju, ose mësak lagje 24 maj, shumë afër vend grumullimi të mbetjeve të qytetit, apo dhe hidrovorit të qytetit, ndërko që lajmërimi ishtë bërë nga banorët të zonës, duke pare dhe situatën e problematike të kryuar. Shtullu nga tymit, cilat kanë kryuar një situatë shqetsuese në gjithë qytetin e Vlorës, ndërsa fatmirësisht në këto momente që flasim, është bërë i mundur lokalizimi i zjarrit. Të paktën nga informacionet që kemi marrë, më bëhet me dije se edhe e tjera në këtë zonë janë depozituar goma për të vënë më pas flakët dhe përfituar telin që vjen me njërë mas djegjes së gomave dhe që normalisht ka përfitime financiare për personat të caktuar. Në një informacion të fundit që kemi patur edhe nga policia, më bëhet me dije se janë disa persona të cilët janë shoqëruar për të bërë mundur më sakt më pas edhe ndoshta identifikimin e personit apo personave të cilët i kanë vënë zjarrin edhe gomave pikërisht në këtë vend, duke sjellë më pas edhe situatën problematike. Elton, kur themi që kanë ndodhur një situatë e tillë edhe herë të tjera, bëhet fjalë për po të njëjtët persona që janë në lupën e autoriteteve të policisë? Shiko si bora, në momenti që flasin janë disa personat shoqëruar për të bërë të mundur ndoshta edhe identifikimin e personit apo personave që i kanë vendosur zjarin në këtë vend, është hera parë që kanë ndodhur. Pra, jemi me kolegun Elton Nika nga Vlora për të na raportuar në lidhje me këtë situatë ku që në orët e para të mëngjesit janë vënë re shtëllunga tymi për shkak se një sasi e konsiderueshme gomash u është vënë flaka duke çuar në vendngjarje pastaj dy zjarfikse për të mbajtur në kontroll të situatë, çka ka çuar pastaj edhe në shuarjen e flakëve në këtë zonë. Pra, bëhet fjalë në qytetin e Vlorës, më konkretisht në lagjen Çole. Kështu është zgjuar Vlora ditën e sotme. Dhe nëse kam sërish kolegun Elton Nika për ta pyetur nëse kanë qenë banorët ata që kanë njoftuar policinë, banorët dhe për të kuptuar diçka më tepër rreth kësaj zone, nëse ka banesa, familje, pallate apo shtëpi private aty pranë. Pra, sipas raportimit gazetarit Elton Nika, bëhet fjalë për përfitimin që kanë këta persona pastaj nga djegja e gomave duke u marrë materialin e mbetur. Elton, zona aty, a ka shtëpi, ka banesa, ka shtëpi private? Ka banesa private, madje kanë qenë këta të fundit që kanë lajmëruar fillimisht të forca zjarfikse, ndërsa më pas kanë mbritur edhe policia e Vlorës. Në qytet ka patur problematika të tilla edhe në zona të tjera her pas here me vendosjen e zjarrit në goma të vjetra për të përfituar më pas financiarisht, si thash edhe pak më parë, për të përfituar telin që vjen më njëherë pas djegjes së gomave. Në këtë vend është era e parë që ndodh djegja e gomave, ka ndodhur në zona të tjera të qytetit të Vlorës në periudha të ndryshme. Por ajo çfarë është vërejtur gjatë ditës sot më ka qenë problematika e madhe e krijuar pikërisht mbas zjarrit i cili ka marrë për masa të konsiderueshme dhe tymit i cili ka shkaktuar ndotje dhe që është dukur në pothuajse të gjithë qytetin e Vlorës duke krijuar një situatë me të vërtetë shqetësuese. Natyrisht është dashur ndërhyrja e forcave zjarfikse për të bërë të mundur lokalizimin e zjarrit, siç e shihni tashmë, është bërë i mundur ai dhe më pas do të vijohet me largimin e gjitha mbetjeve nga kjo zonë për t'i depozituar në vendet tjera aty ku është pikërisht edhe vendi i lejueshëm. Po, banorët, ndërkohë, Elton, çfarë deklarojnë? Ka pasur dëshmitar okular ose persona banorët të cilët kanë parë
personat që mund t'i ke vendosur flakën në orët e para të mëngjesit për kuptuar kështu, për t'i dhënë më tepër detaje dhe informacione policisë, për bërë të mundur pastaj edhe ndalimin e tyre. Fatmirësisht, në këto momente që flasin, flakët janë vënë nën kontroll nga zjarfikset, cilat kanë qenë pranishme që në orët e para të mëngjesit, dy prej tyre, dhe si shihet edhe nga pamjet që dëmi është i madh, dëmi mjedisor, pasi shtëllungat e tymit janë ngritur në qiell, por lajmi i mirë është që flakët janë vënë tashmë nën kontroll, pra janë shuar. Dhe nëse kemi detaje të tjera për këtë çështje për personat e ndaluar, Elton do të rilidhemi sërish bashkë. Të përshëndes.